Një çift lejlekësh prej 5 vitesh janë kthyer në banor të përhershëm të qytetit të Fierit. Foleja e tyre ndodhet në kulmin e një shtylle të tensionit të lartë në afërsi të vendit të quajtur Via Ngjalës. Banorët pohojnë se çifti i lejlekëve fillimisht 20 vite më parë ishin vizitorë sezonal, ndërsa vitet e fundit qëndrojnë në zonë përgjatë gjithë vitit. Ata pohuan gjithashtu se çifti i lejlekëve përveç se janë banorë të përhershëm, çdo vit trashëgojnë 2 apo 3 lejlekë të vegjël, të cilët shtektojnë ndërsa çifti i lejlekëve qëndron në fole. Ngrihen në fluturim, kërkojnë ushqim e kthehen sërish në fole, tregojnë banorët, teksa nuk fshehin kënaqësinë që foleja ndodhet pranë banesave të tyre. Shtyllat elektrike shërbejnë prej vitesh si vende folezimi për lejlekë, duke u kthyer në shpëtimtar të tyre, por edhe rrezik real nga ana tjetër, pasi në momente të caktuara shpendët mund të hasin në rrymën elektrike.